Përshëndetje. Un jam Tokyo Tirana. Ju ftoj të ndiqni titujt kryesor në Euronews Albania. Prokuroria e posaçme Doloreza Musabeliu dhe familja e saj është marrë në mbrojtje nga policia e shtetit. Pas dëshmisë së Artan Tafanit që ka treguar se grupi i lartë Haxhiut planifikonte të eliminonte prokuroren ose të afërmit e saj, drejtuesi i SPAK Altin Dumani kërkoi mbrojtje nga policia e shtetit dhe Këshilli i lartë i prokurorisë. Sipas Tafanit, shkak është bërë kërkesa për dënimin me burg për jetë të dy bashkëpunëtorëve të ngushtë të Haxhis, Anterio Kaloshit e Orges Bilbili, si dhe hetimet që ajo po kryente ndaj kreut të grupit. Në lidhje me vrasjen e dy fishtë të ndodhur në 2017 në Lushnjë, Tafani ka treguar se në shënjestër të grupit ishin edhe njerëz të tjerë të drejtësisë. Bëhet fjalë për ish prokuroren e Lushnjës, Merita Selimi, e shkarkuar nga vetingu, dhe avokatin, Adriatik Doga, për të cilin grupi akuzohet se kishte siguruar kushtet dhe mjetet për eliminimin fizik të ti. Situata me zjarin në epyllin e Pishporos dhe Darzezës bion të jetë problematike. Në ditën e 6, flakët kanë përpirë hektar të tëra në zonën pyjore, ndërsa flakët nuk janë vënë ende në kontrol. Aktualisht, në teren janë aktive rreth 30 vatra zjarri për neutralizimin e të cilave janë të angazhuar prej 5 ditësh, 8 mjete zjarr fikse, efektive të forcave të armatosura, forca të ADZM. 50 forca mbështetëse të bashkisë dhe 2 buldozer, nga të cilët një i forcave të armatosura dhe një i bashkisë, të cilët po hapin rrugët në pyllin e dendur për të mundësuar ndërhyrjen e forcave operacionale. Ekipet zjarfikse po përpiqen të vendosin nën kontroll vatrat, por pa ndihmë nga ajri, situata paraqitet e vështirë për shkak të erës së fortë, e cila favorizon përhapjen e flakëve. Për të ndihmuar në shuarjen e flakëve, ministri i Brendshëm Balla deklaroi se është kërkuar nga Bashkimi Evropian aktivizimi i mbrojtjes evropiane për të sjellë mjete ajrore. Sot studentët e mjekësisë do dalin sërish në protestë. Ata janë kundër ligjit që i detyron ata të punojnë në Shqipëri, pas përfundimit të studimeve. Ata që janë regjistruar si vjet në vit të parë, do duhet të punojnë 5 vite në Shqipëri, e ndërsa ata që kanë qenë pjesë e universitetit, kanë një afat kohor më të ulët. Më herët ata janë shprehur se do të bojkotojnë vitin akademik nëse ligji i cili do i vëri ata para një marrëveshjeje, nuk do të rrëzohet. Ndërkohë, sipas urdhrit, kushdo që nuk firmos marrëveshjen do duhet të paguaj tarifën e plot të studimeve. Sipas qeverisë, kjo bëhet për të frenuar largimin nga Shqipëria të mjekëve të rinj, por ky vendim duket se nuk do të pranohet nga studentët, të cilët do të vijojnë protestat edhe në nisje të vitit akademik. Në dekadën e fundit, sipas Federatës së Mjekëve Shqiptar në Evropë, nga Shqipëria janë larguar mbi 3000 mjek, 1500 prej të cilëve drejt Gjermanisë. Ministri i Brendshëm i Kosovës, Gjelal Sveçla, tha të dielën se autoritetet në Kosovë kanë mbledhur prova që dëshmojnë se Serbia u përpoq të aneksoj veriun e Kosovës dhe se sulmuesit u përgatitën në bazat ushtarake të ushtrisë serbe brenda Serbisë. Sveçla tha gjatë një konference për media të dielën se mbi 90 persona morën pjesë në sulmin kundër policisë së Kosovës. Serbia u mundua vazhdimisht të thotë se nuk ka të bëjë asgjë me këtë sulm, por faktet që do të publikohen dëshmojnë që përgatitjet, trajnimet dhe ushtrimet e këtij grupi u kryen në bazën e trajnimeve ushtarake afër Jagodinës si dhe në atë të Kopaunikut. Serbia i ka mohuar akuzat e Kosovës se ajo është përfshirë në këtë sulm të cilësuar si terrorist nga autoritetet kosovare. 3 sulmues të dyshuar janë arrestuar dhe po mbahen në paraburgim në Prishtinë. Një ish kryeministër populist dhe partia e tij e majt fituan zgjedhjet parlamentare në Slovaki, duke siguruar rikthimin politik pas fushatës me mesazhe proruse dhe anti-amerikane. Ish kryeministri Robert Fico dhe partia e majt Drejtimi kryesuan me 22.9% të votave, sipas rezultateve të konfirmuara të dielën. Ndërkohë, kreu i partisë Slovakia Progresive, i renditur i dyti, tha se fitoria e partisë populiste është lajm i keq për vendin. Duke folur në një konferencë shtypi në Bratislavë, Mikael Simečka tha se pavarësisht rezultatit të mirë për partinë e tij, problem mbetet fitoria e Ficos. Vendi lindor prej 5.5 milion banorësh ka qenë një mbështetës i vendosur i Ukrainës që kur Rusia nisi pushtimin, duke dhuruar armë dhe duke hapur kufit për refugjatët. Por tani janë shtuar shqetësimet për qëndrimin që kryeministri prorus do të mbajë ndaj fqinjit të pushtuar.